Përshëndetje, jemi shtemi të dashur, këtu pranë vetes kam zotrin Noel Roshen, kryetarin e shoqatës Troje të Arbrit, me të cilën do të zhvilloj një intervist. Fillimisht, faleminderit që pranove me qenë pjesë kësaj interviste. Faleminderit edhe për juve. Të gjithë e dim që ju keni një rrugëtim kohëgja të gjatë sa i përket kësaj shoqate. Na tregoni pak ose përshkrujeni këtë rrugëtim brenda 20 viteve. Pra ta përshkruash një rrugëtim 20 vjeçar të shoqatës Troje të Arbrit nuk është punë e lehtë. Nuk është punë e lehtë për faktin se deri tash shoqata Troje të Arbrit ka mbajtur 19 sesione shkencore të rregullta dhe sesione shkencore të veçanta dhe 12 akademi promovuese. Këto sesione shkencore dhe akademi janë mbajtur në gjitha trojet etnike shqiptare si dhe në Evropë. Si fruit i këtyre sesioneve shkencore, shoqata Troje të Arbrit ka botuar 30 vepra enciklopedike, ku me studimet e tyre janë paraqitur 300 profesorë nga Kosova, Shqipëria, Maqedonia Shqiptare, Mali, Zi, Evropa dhe Amerika e Lartë. Në këtë rrugëtim 20 vjeçar kemi humbur edhe shumë studios që i falenderoj dhe për punën që e kanë kryer në gjatë periudhës kohore sa ka vepru shoqata Troje të Arbrit dhe vepron edhe tutje. Pra, në këtë rrugë 20 vjeçare, përveç punës shkencore dhe adhëtare, kemi ngritë edhe tre monumente, pra monumenti Gjergj Kastriotit Skënderbeut në Prizren, kemi një memorial të masakrumve në vitin 1913 që është ngritë në ashes të Prizrenit, si edhe këtë vit bustin e Marie Shlakut, heroines shqiptare që e kemi ngritë në pejë. Përveç kësaj, cilat janë disa nga eksperiencat që mundesh me i vequ sa i përket këti 20 vjetore? Po, është shumë interesant se në këtë 20 vjetor kanë kontribu njerës në njërë vullnetare. Pra, kontributi i tyre ka qenë në njërë vullnetare edhe ne kemi vepru në njërë vullnetare. Ta mbosh një organizim shkencor dhe adhëtar për 20 vjet dhe ti botosh 30 vepra dhe ti organizosh gjitha ato sesione shkencore. Pra në mënyrë vullnetare nuk është edhe punë e lehtë, nuk kemi pas për kraje institucionale, fatkesisht, por po e veqoj vetëm dy librat, masakrat serbe në Trojet Shqiptare, 1919, janë 86 autorë me 1300 faqe, është një material voluminoz ku kemi paraqit me emra dhe mbi emrat vrarët masakrumit dhe gjitha trojet etnike shqiptare. Pra, këto masakra kanë qenë të mërshme, po e ceki vetëm një periull kohore në mes vitit 1912-1913, pra nga nënturi vitit 1912 deri në marsin e vitit 1913 në Kosovë, në Maqedoninë Shqiptare, në Malzi, në Veriunë e Shqipërisë, janë vrarë 25.000 Shqiptare, dhe më thonë janë masakru në njërë matë barbare, për pikrisht edhe këtu në këtë Prizren. Mbi kalo, janë që gjdo dit janë lidhë ka 60-80 burra dhe kanë shku dhe janë pushkatu në ato pjesë që sot dhe asaj dite nuk i djenë edhe varët. Fatkesisht të masakra kanë vazhdu dhe gjatë luftës dytë botnore dhe me proceset gjysore dhe pa proceset gjysore janë përshkatuar 47.300 shqiptarë. Prizreni është një qytet historik ku përveç lidhës e parë dhe lidhës e dytë e Prizreni të janë zhvillu dhe shumë proceset tjera politike. Këtu ka vepru dhe Nacional Demokratia Shqiptare me adhëtarët shqiptarë që unë kam nxerë dikun një 200 faqe në arkivin e Kosovës për ndeshjen e Prizrenit, si edhe për grupin e lidhës së Prizrenit, ku kanë qenë shumë veprimtarë që janë dënuar edhe me pushkatim. Në mesin e tyre është edhe Halim Spahia, Tahir Deda, Kajtas Ramadani, Recep Kabashi, Rifat Krasniqi, Marie Shlaku, Kol Parubi, Gjergj Martini, Ad Bernardin Lupi, dhe shumë e shumë të tjerë. Pra, Prizreni ka një histori shumë interesante, shoqata Troje të Arbrit është duke i evidencu gjitha masakrat që kanë ndonë Trojet Shqiptare dhe jemi në procesin e punës që këto vepra ti përkthejmë edhe në gjuhë angleze, në gjuhë gjermane dhe në gjuhë tuaj, kështu që edhe opinioni i gjerë botëror dhe evropian të jetë i njoftu me masakrat serbe që kanë bërë në Trojet Shqiptare. Para tre viteve, keni bot të ditur se keni fillu në projektin e ndërtimit të muranës së Gjergj Skënderbeut Kastriotit. Na tregoni ku jeni, si përshkojnë procedurat, keni fillu apo ende? Projekti i muranës së Gjergj Kastriotit është një projekt i gjatë dhe një është një luftë të them politike në mes shoqatës Troje të Arbrit dhe institucioneve të Kosovës. Pra, fillimisht e kum bo projektin, e kum dorëzu në Komunën e Prizrenit, në Ministrinë e Kulturës dhe në u shkëthy përgjigja pozitive. Më pas,
kanë qenë natyrisht reagimet e ashpra të opinionit, sepse nuk lej, opinioni shqiptar kurse si nuk do të lejon që mos të vendoset Morona e Gjergj Kastriotit në Prizren, por unë personalisht kam ndiku që ta përdormi një reagim but, dhe reagimi but ka qenë që unë personalisht kam dalë në opinion në një kumtes edhe kam reagu kundër ati vendimi që ka qenë i pa drejt, sepse shqiptarët e dojnë Gjergj Kastriotin, Skënderbeun dhe natyrisht që duhet vendoset aty. Por me konsultimin e kryesisë të shoqatës trojtë e arbrit dhe shumë miqve të mi intelektual nga gjitha trojt etnike shqiptare, ata më kanë bindur se duhet para se të mirët në ndoj rrugë pak ma radikale, duhet që të bëhet një kërkesë e dytë. Dhe unë e kum bëhë kërkesën e dytë, i kum zvoglu ato dimensionet pak a shumë që ka qenë si kriteri i kërkesave të Ministrisë Kulturës dhe të Qendrës Rajonale për Trashëgimin Kulturor në Prizren dhe Komunës së Prizrenit. Kështu që është kompletu projekti me gjitha dokumente që i kanë kërku edhe dokumenta shtesë, i kemi bo edhe në njërë katastrale është ma toka, diku një 50 faqe, kërkesa është plëcuar komplet dhe ta shpritet vendimin nga pëlqimin nga qendra rajonale për të shëgimin kulturore, që është pjesë e Ministrisë Kulturës, Srenisë dhe Sportit, që do t'ja këthen Komunës e Prizrenit dhe Komuna e Prizrenit do t'a jep një vendim pozitiv. Unë shpresoj që shumë shpejt do t'a marrë një vendim pozitiv, sepse tash edhe institucionet e kanë pa që e kanë bo gabimin e parë, faktikisht, i kuptoj edhe ata se kanë qenë presionet ndryshme politike dhe këtu në Kosovë, janë edhe ato gjana, por besoj që do t'a kemi një vendim pozitiv edhe pasi t'a marrë një vendimin, atëherë do të fillojmë me fazën e dytë dhe të tretë. Do me thonë, Morona do të ndërtohet nga vendi, aty skulptori është Fiçri Kaza, ai që e ka bo Moronën e Gjergj Kastriotit në Elbasan, është ndirë të rallë dhe thuaj të vetëmit skulptor shqiptar që mund me i kry këto punë. Projekti është i gatshëm dhe presim vendimin pozitiv në që të fillojmë me procedurat tjera. Këtë vit keni vendosur bustin e Marie Shlakut në Pejë, na flisni rreth finalizimit të këtij projekte. Pra, e thash edhe një herë që shoqata trojtë e arbit përveç sesioneve të rregullt shkencore, domethënë akademive, sesioneve të veçanta shkencore, botimit të librave, në fokusin e saj të punës ka edhe vendosjen e adetarëve shqiptarë që kanë punu për bashkimin e trojve shqiptare. Njëra ndër ato heroinët më të forta që ka Shqiptaria, dhe muj me thonë lirë është ndër heroinat më të forta shqiptare është Marie Shlaku. Shoqata trojtë e arbit e ka marrë vendimin që në Pejën të vendosit busti Marie Shlakut. Është fatbarësi, ta them që institucionet në Pejë, një zërit, gjitha partit politike, pa dallim, kanë pranu me zemër të hapun edhe për dy muaj i kum kry gjitha procedurat, vendimet, që ka është dashtë me u kry dhe sot e kemi bustin e heroinës Marie Shlaku që besoj është një ndër bustet më të mira që ka Kosova, pra që është punu nga dora artë e skulptorit Fiçri Kaza. Do të thotë edhe intelektualit aty, po e thamë vetëm një detaj. Në atë promovim të ati bustit, ka ardhë edhe një bashkëvojtësi gjallë në burgjet e Prizrenit i Marie Shlakut, Shefqet Kelmendi. Shefqet Kelmendi atë në atë periud kohore ka qenë 16 vjeqë. Dhe se dëshmonaj, një ditë pau ardhë me marë rrugën për Tiranës, 90 e dishka vjeqë, mu diftua Marie Shlaku, edhe më tha, Shefqet, që se sot në Pejë më vendosit mu busti, dhe mora forcen, moshën 90 vjeqare prej Tiranës me arë në Pejë, edhe mu vendos me marë pjesë në promovimin e bustit Marie Shlakut, dhe vërtet ishin momente rëndësishme që kur u vendos, kur e zbulum aty dhe Shefqet Kelmendi si vetëmi dëshmitar i gjallë i ati gjyqi, e puthte me një korreshtje, me një ëndje, do më thonë, bustin e Marie Shlakut, sepse ishte i vetëmi i gjallë që ja arriti që të zbulohet, do më thonë, të merë pjesë në zbulimin e monumentit Marie Shlakut. Në fillim, theksua që tash më pumbani sesione shkencore akademike. Na flisni pak për këto sesione, si po ja dini faktikisht me i finalizu,
me cilat sfida po balafaqohene? Po, tash thash se shoqata trojtë e orbit, përveç që ne veprojmë, ne bashkëpunojmë edhe me shumë shoqata tjera. Ta nxom projektin e busit Marie Shllokut e kemi bën bashkë me qendrën kulturore në Pej, që e falendroj afrim Shabin i cili ka dhënë një kontribut mjaft të madh për vendosjen e busit të Marie Shllokut. Më pas si vjet Podujev e kemi realizu me Adem Ajvazin, pra një historian dhe shoqatën vendinisin në Podujev bashkërisht. Sesionin shkencor për Saliçekaj në Prishtinë kemi organizu me dy shoqata, Saliçekaj që veprojnë në Zvicër dhe në Gjermani. Kurse sesionin shkencor në Malisheve kemi majtë me degen e shoqatës Alihadri, dhe më thonë Malisheve. Kështu që ne i koordinojmë edhe bashkë punojmë edhe me shoqatat vendore, kështu që bomi bashkë edhe koncepti del më i fort, shkencor, tash jemi në përgatitje të disa librave të tjerë, sepse kemi edhe 7 libra në përgatitje. Kur pritet të finalizohen këto libra? Po, unë besoj që këto 7 libra më në një viti do t'i finalizojmë, si vjet planifikojmë me botu veprën e Ernest Kuliqit, Saliçekaj dhe librën e Dibrës, sesioni shkencor që kemi mbajtur në Dibër, ndërsa katër ato tjera për vitin 2025. Domethënë për vitin 2025 kemi edhe disa projekte të tjera, mesin e tyre është edhe projekti për bustin e profesorit Imer Berishës në Prishtinë. Profesor Imer Berisha ka qenë një figurë shumë e madhe kombëtare dhe udhëtare. Ai ka udhëheq mbi 4000 luftëtarë të nacionalizmit shqiptare kundër komunizmit, ka vepru kombëtarisht dhe së bashku me Nupër Leshin, Marie Shllokun, Uksa Dikon, Gjon Sereqin, Ajet Gërgurin dhe shumë adhëtar tjerë, dhe më thonë, i kanë këthy pushkën komunizmit edhe kanë luftu për mos këthimin e komunizmit në trojët shqiptare. Dhe profesor Imer Berisha është vrarë në Hereç, në Gjakovës, ky ideolog i madh i kombit shqiptar është lënë në arrest. Dhe është mëkat që një komandant i luftës, si që është profesor Imer Berisha, një ushtarak i cili ka kry studimet ushtarake në Romë dhe ka ardhë, ju ka këthy Kosovës, ju ka këthy Shqipërisë dhe për ta qua manetin e atë gjërshfishtës në vend për bashkimin e trojë shqiptare, sot askun, asë një pjesë të Kosovës nuk e kini monument profesor Imer Berisha. Dhe me thonë, ne figurat tona matë mëdha historike i lonë harres. Kështu që para 2 muje, kam përgatit projektin, kam bo kërkesën dhe tash po e pres përgjigjen që Komuna Prishtinës në jep një përgjigje pozitive, vendin e kemi zgjedhë të New Borni, sepse nuk mund të lindë diçka e re pa e pas bazën në qendresën e vjetër që është bërë. Do me thonë, aja reja që është lindë e ka bazën historike në luftën e këtyre nacionalistave shqiptarë që vërtet kanë dhënë një kontribut të madh për bashkimin e trojve etnike shqiptare në një Shqipëri të bashkuar, në një Shqipëri etnike. Përveç këtyre që i theksua, cilat janë disa nga aktivitetet që pritet të realizohen për juve? Po shiko, tash ne çdo vit i bëjmë planin edhe do t'i kemi vitin e ardhshëm edhe dy sesione tjera shkencore, një do t'a marrim në Rozhoj, ku shfrytëzoj rastin ta falenderoj veprimtarin në Lidaci për një kontribut mjaft mirë që e jep dhe ka 20 vite që edhe ai është aktiv, domethënë. Dhe një do ta bëjmë në Theron, Çorek, domethënë për veprimtarinë e Qazim Bllaçës dhe të familjes Bllaça, domethënë që ka qenë një veprimtari shumë e madhe kësaj familje dhe këto dy sesione shkencore do t'i organizojmë, ndërkohë do të merremi edhe me projektin e Moronës, projektin e Kapitan Mark Gjermakur në Shkodër dhe projektin e bustit të profesor Imer Berishës në Prishtinë dhe krahas kësaj kemi edhe përgatitjen dhe botimin e 7 veprave tjera enciklopedike që i kemi në përgatitje. Neve na mbetet me ju uru suksese, krejt për fund cili është një mesazh që mund dëshme e përcjell në përmjet kësaj interviste për të gjitha ata shikuesit që po na shikojnë. Fillimisht ju falenderoj edhe juve dhe TV Prizrenin për kontributin që e ka dhënë, sepse për 20 vjet na ka përcjell shumë herë, ka qenë pjesë e sesioneve tona shkencore dhe akademive që kemi organizu. Mesazhi im është për rinin. Rinia duhet ta gjej vetveten. Ajo duhet ta jap kontributin e vet, sepse shteti i Kosovës ndërtohet vetëm me rinin. I falenderoj gjithë ata gjenerata që kanë dhënë kontribut të vërtet, qoftë me pushk, qoftë me pen, qoftë me mjetve, në gjitha mënyrat, por pa rini Kosova nuk mundet me ecë për para. Prandaj, politika jonë, pavarësisht,
pozit opozit, duhet të jetë e bashkume që ta bëjë një projekt për ndërtimin dhe zhvillimin e shtetit Kosovës që rinia jo mos na ikë rrugëve të botës. Sepse nëse mbesmi pa rini, atëherë perspektiva jonë është shumë e zemët. Zotri Oroshi, faleminderit për të gjitha informacionet, faleminderit edhe një herë. E ne shihemi në projektet e radhës prej anës tuaj. Faleminderit edhe juve, ju uroj shumë suksese.